Me shëndet, jeni mbajt deri tani? Deri tani për marshalla. Keni rujt njëri tjetrin? Tani për marshalla. Për zotin Frykena. Deri tani kemi qenë marshalla, nuk kemi pas asnjë lloj problemi, asnjë lloj shqetësimi, jo. Sepse jeni rujt. Jemi ruajtur, jemi ruajtur. Do të vazhdo kështu. Patjetër. Është shumë rrezikshëm. E para. E dyta, moshat, e treta. I godet shumë rrept sesa moshat e tjera. Dhe është detyra juaj të ruani veten, është dy fish detyra jon, po ju a them si prindër vetmi, ju ruajmë ju. Po patjetër. E treta dhe më e dhimbshmja është që këtu ka ngel me rujt veten, sepse ata që e kanë për detyrë, qeveria që e ka për detyrë të ruajë njerëzit, nuk po e bën detyrën e vet. Gjithë tjerët po i bëjnë detyrat e tyre dhe duhet i bëjnë detyrat e tyre, po në veçantë këto kushte ku masat e marra për të mbrojtur njerëzit nuk janë nivel, duhet të bëjmë gjithçka të mbrojmë veten tonë. Të mbrojmë veten, mbrojmë ju. Shumë rëndësishme. Ja, besoj, t'ja them me sinqeritet. Shumë rëndësishme. E di pse inshallah mos ardh, se s'kena parë me shkon Turki. Për zotin. Ja, po. Po që e mbylli dhe Turqia. Të mbylli dhe ajo, jo. Nuk duam të bëhen këtu, të bëhen këtu. Edhe këtu ka një faturë të papërballueshme. Bravo. Ajo është puna. Ajo është puna. Gjendja e spitaleve po shikoni se si është. Ta them si mjekët janë të shtëruar, të zaruar, edhe fizikisht, edhe mendërisht. Është vërtet. Infermierët po kështu. Kosto i laçeve është e papërballueshme. Kështu që duhet të bëjë gjithçka. Gjithçka, jo. Do mbrojmë me parandalu. Të ruajmë veten, ajo është kryesorja që të ruajmë veten. Jo, jo, është vërtet. Është me të vërtetë diçka shumë e rrezikshme. Jo, jo. Mund të lasi qeveria, je balloma, je pankarta, je pashu, po kur vjen puna ke legu, leg vjen e leg nuk e dim se ku shkon. Për Zotin po. O më çiqir Zoti s'na ka nos, por çfarë një gjoj me shkuën për farmaci. Me i mori laqe, se nuk e përballojmë. Para që ta mori një gjojnë dishka. Ja, ja, vitamina e qarian ato, ja, nuk e përballojmë do të. Ja, ja. 150. Unë të bikin e 50 me 22 vite punë. Ja, ja. 24, dy nuk i qujtë një morë. Është shumë, shumë trishtësht edhe shumë. 80.000 lekë shkoj energjia, telefoni, kjo, ajo, se do mori të telefon në gotës ku je. Normal. O ku shrinë si je. Normal. Dhe shokët e mi, që kanë dalë moshën time me 23 vjetë punë, po të deshë i vapë emra me 110.000 lekë. E pa përbalushme. E pa përbalushme. Të nësë këtu ja thëmë sinqirisht, ke fura, ke bukë të ftohtë, kuftohet, bukë ftohtë është 300 lekë. Po. Ja thëmë kështu se. Që ekonomikisht është katastrofë. Katastrofë. Ashtë i ka ardhë dhe kjo gjendje shëndetësore, që duhet qeveria ka lëshu pa durë, që që duhet e para me rujt vetën tuj. E drejtës, e drejtës. E dyta, me ju rujt ne sa të mundemi, ne duhet bëjmë gjithçka të ju rujmë ju. Pa tjetër, pa tjetër. Gjithçka, e para punës kujdes dhe vëmendje maksimale nga jush, se ditë për ditë, do më thënë, kjo po përparon, e duhet kemi vëmendje maksimale, për shenjat më të vogla të luhatjes shëndetit, duhet të jemi të vëmendshëm veçantë nga jush, por nga ana tjetër, çdo kontakt duhet ta bëjmë me ku i thonë me protokollin maksimal të sigurisë për t'ju rujtë. Ja, ne këtu jemi jashtë, jemi me maska, 20.000 lekë që i kërkuam ne të vjetra. 20.000 lekë të vjetra nuk i bëjnë asnjë gjë. Po të paktën të heqin shpenzimin e maskës e dezinfektantit. Se kur thu për ato shokët e tu që janë me 100.000, 110.000, 120.000 lekë. Po, i ka Roberti shok. Po, po, dion e ti shumë mirë. E ti shumë mirë. Lagje kemi. Generata jonë. Po, po, ashtu është. Orë nuk ka nevoj me analizu ka shtel, njështë dhe kuptojnë shumë mirë, ditë për ditë shofim pagesa 100 milion lek që shkojnë për 3-4 veta. Ndërkoj që 100 mijë shqiptarë nuk marrin as 5 lek. Kjo është e papranueshme. Se kjo tregon që lekët janë, si që janë, edhe në Kosovë dhe në Maqedoni, atje shkojnë për familjet nevoj, shkojnë për biznesin. Këtë për ju kërkojmë dhe ne. Tama. Dhe nuk e bëjnë. Pse? Sepse s'kan prioritet jetën dhe shëndetin e njerëzve. Edhe në kohë pandemie. Prandaj në veçanti tani që qeveria s'kujdeset për njerëzit, duhet kemi kujdes të dy fisht. Të dy fisht për veten tonë. Është vërtet. E për t'ju rujt ju. Kjo është e para. E dyta, pastaj kjo tregon që po të kemi një qeveri të përgjegjshme, siç do ta kemi nesër. Atëherë, edhe këto plag mund t'i shërojmë, edhe familjet mund t'i ndihmojmë, gjitha familjet mund t'i japim ndihmë. Edhe biznesit mund t'i japim atë ndihmë të paktën që jep Kosova, të paktën që jep Maqedonia. Se kjo është krizë e 3-4 fisht. E para është vetë koronavirus. As deri sa ke fshinjët nuk kemi. E dyta është smundjet e tjera që janë me qindra mijëra pacientë, të cilët s'kan ku përplasen tani, se infektivi ka dalë jashtë lojë. S'kan ku përplasen. Po janë smundje, disa prej tyre janë me smundje kronike. E treta është aspekti ekonomik, ka shkatërruar ekonominë e familjeve. Shkatërruar. Pra, nuk është krizë e thjeshtë. Dhe këtu secili duhet të bëjë detyrën e vet. Kollajt i thosh mjeku të bëjë detyrën tënde. Apo infermierit.
Edhe qytetarit mbaj mask për një çdo xhobis. Po ti si qeveri çfarë po bën? Është i vetmi që s'po bën detyrën e vet. Jo vetëm për faktin që ka i doli që ka 120 ditë që shkon në punë. Por edhe ata që i ka ngarku të firmosin në emër ti, firmat i hedhin gjitha për për të çuar legët e shqiptarëve në inceneratorin plera. Ka gjë më të rëndësishme se jeta dhe shëndeti i njerëzve. Dakor, po ku para gjithë kësaj? Jeta dhe shëndeti i njerëzve është gjithçka. Shkryesoria e shëndetit, jo. Është gjë më e çmuar, ato nuk thënë. Gjithçka tjetër është sekondare. Duhet mbrojtë jeta, shëndeti i njerëzve, duke nisur me moshat e treta. E parë pensioni keni tulet, e dyta keni shpenzime shtesë. E treta jeni më të rrezikuar nga çdo grup tjetër. Është minimumi, nuk ka rrugë tjetër, s'ka ndonjë formulë tjetër magjike. Lekët me ia çon njerëzve dhe me ia çon ekonomisë. Është pranueshëm. Kaq. Tunel televizor. Tunel gjuhë të gjithë njerëzit. Ta them sinqerisht. Ndaq ato që gënjejnë, ndaq ato që japin versione të mira, nuk deshat t'ju lavdëroj për pikat që ju keni. Dhe tash po i merrej në mënyrë më. Po, po. Si merr dot se si kupton dot. Se do dali. E dyta, po të kishte qenë për të bëjë kështu bëk të 80. I mi bëni ne, i mi bëni ne. Po si ka pasë, s'ka pas prioritet qytetarët, s'ka pas prioritet njerëzit. S'ka prioritet spitalet, as mjekët. Ka pas prioritet një grusht oligarkësh dhe inceneratorët, e xhepin e vet. Thesari tregon ku po i çon. Apo ja çon pensionistët dhe jo. Jo. Apo i çon ndihmë për ata që kanë vetë punën si jo. Apo i çon për të rimbursuar ilaçet? Jo. Apo ja çon mjekëve, infermierëve? Jo. Spitaleve? Jo. Ku po i çon lekët? Pa tregon thesari. Pesë veta mbushin thesin edhe në kohë pandemie. Gjithë tjerët me gishtë në dojë. Kjo është e pafaqshme. Kjo është kriminale. Nuk e di se si të shpëtojmë. Se kur e ke edhe shtetin e vetë, kur kujdeset dhe qeveria, e ke një lehtësim, e ke një lehtësim financiar, po dhe shpirtëror, me ndorë. Po dhe shpirtëror, kurse kur ka braktisë qeveria, atëherë të pak të në kujdesemi për gjenetjetin, të kujdesemi për vetën tonë. Po, e të kujdesemi për ju. Po, të dalim ke shëndetit të pak të ruajmë shëndetin të pak se mirë të tjera të të tjera të jojo, po ja bëjmë vete, se ndryshe s'ka zgjidhje tjetër. Edhe ata që vinë, ju vizitojnë, çfarë tjetër, gjithë domethënë brezlirie të afër me gjithë, edhe për ata, jo vetëm rastin tuaj, por në çdo rast një porosie kam të bëjmë gjithçka kur vim të jemi të vëmendshëm ndaj jush, ndaj nevojave që keni, por shumë të kujdesshëm. Për Zotin t'ju falenderoj për moshën e tretë. Shumë kujdesshëm. Se për Zotin unë mirë jam. Kam një mbesë të vogël dhe thotë Zelina, korona është e keqe. Nuk të pull dot. Të merr malli. Nuk të pull dot, mos të vi keq, do të nuk të pull dot. Mashallah. Përpara lum goja. Jo pa Zotin, ne pas jush. Faleminderit. Lum goja. Mirupafshim. Mirupafshim.